kamë apo tani. Nga 1 deri më 21 prill të vitit 2020 do të bëhet regjistrimi popullsisë pas pothuajse 17 viteve në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Për dallim nga regjistrimet e mëparshme, kësaj radhe do të përdoret një metodë e re, e cila quhet regjistrimi kombinuar, dhe e dyta, që nuk do të shkohet me formular klasik, por regjistrim në mënyrë elektronike. Nga Enti Shtetror për Statistika thonë se me këtë nuk do të ketë hapësirë për manipulime, sepse në të regjistrohet numri i AMS vetëm një herë. Zëvendës drejtori Zira Pademi tregon se përse regjistrimi do të mbahet në prill dhe jo në korrik kur kthehen mërgjimtarët në vendlindje. Periudha e korrikut është një nga periudhat më të papërshtatshme për regjistrim. Më të papërshtatshme për arsye se vetë qytetarët e këtij vendi shkojnë në përpushime të caktuara. Pikrisht, domethënë vetë po, atëherë ne qytetarët e këtij vendi që jetojnë në Maqedoni nuk i kemi këtu dhe lëveshmëria e popullsisë është shumë e madhe. Edhe vetë personat që kthehen këtu, përpushime lëvizmëria e tyre është edhe e tyre shumë e madhe. Ai tregoi edhe mënyrën se si mund të regjistrohen mërgjimtarët tanë, të cilët në numër të madh jetojnë dhe veprojnë jashtë vendit. Ademi thotë se do të ketë dy mundësi për regjistrimin e tyre. E para mundësi është vetë regjistrimi, ku personat në fjalë të cilët janë jashtë mund të vetë regjistrohen nga atje ku janë. Dhe mundësia e ditë, nëse dikush nuk e shfrytëzon këtë mundësi, mundësia e ditë është nga personat që janë në Republikën e Maqedonisë dhe që kanë të dhëna për personat të tjerë. Për antarët e familjes së tyre. Shefik Duraku nga Alianca për Shqiptarët u shpreh skeptik në lidhje me realizimin e regjistrimit, pasi siç tha, pushteti nuk ka pasur qasje serioze për një operacion kaq të rëndësishëm. Gjasat mund të qenë reale që të përfundojë edhe ky regjistrim me ndonjë proces gjyqësor. Ne deri tani si opozitë them, nuk kemi vret një seriozitet të nivelit të duhur që duhet të ketë një operacion i këtill, për shkak se dhe ne nuk jemi të ftuar dhe s'kemi marrë ndonjë ftesë për të qenë pjesë. Ndërsa Arianit Hoxha, Endin Shtetror për Statistika, e quajti institucion jo kredibil për realizimin e regjistrimit të popullsisë. Enti statistikor, ashtu si e tha edhe zot Njaziu, është jo vetëm jo kredibil, po ka qenë generator kryesor i shumë krizave ndër etnike në Maqedoni. Ka qenë institucion i pa prekur nga shqiptarët. Edhe ka qenë një lloj si çështja e shërbimit sekret ku shqiptarët e kanë patur të ndaluar. Domethënë është institucion me rëndësi jashtëzakonisht të madhe për bashkinë etnike maqedonase. Dhe kjo brenda këtyre dy viteve është dashur që të reformohet. Regjistrimi i fundit i popullsisë është mbajtur në vitin 2002, pati edhe një tentim për regjistrim në vitin 2011, por i cili u ndërpre dhe rezultoi pa suksesshëm.